Rikthehemi përsëri në studio për të folur për dy ndeshjet e sotme, fillimisht me fitoren minimale me një autogol të Francës përballë Belgjikës. Si çdo mbrëmje, është kolegja Dea Kozma, e cila do të na njohë pikërisht me çfarë ndodhi në këtë ndeshje. Me shumë vuajtje andi, por në fund Franca ja ka dalë që të mposhtë Belgjikën dhe të siguroj një bilet në çeyrtfinalin e Europianit. Edhe pse në letër, favorite yjet francez patën vështirësi të madhe për të mundur Belgjikën, e cila në pjesën e parë u shfaq e rrezikshme dhe me anë të kundërsulmet. Mbappé shpërdoroi disa raste po ashtu edhe Thuram, ndërsa ndeshja u vendos nga një autogol i Vertonghen në minutën e 85, i cili ishte i 9-ti në këtë Europian. Kaq mjaftoi që ekipi i Deschamps të siguroi një bilet në çeyrtfinale, aty ku Franca do të luajë me Portugalin. Nëse Belgjika u mund në fush, pa dyshim fitoi në tribuna. Belgët kishin mbushur stadiumin e Düsseldorfit, ku më shumë se 25.000 tifoz kishin mbërritur në qytetin gjerman për të mbështetur ekipin e tyre. Në 90 minuta ata bën që stadiumi të kumëzhinte për kombëtaren belge, e cila shpresonte deri në fund përballë gjigantëve të Francës. Me këngë patriotike dhe me fanellën e Belgjikës, tifoz të moshave të ndryshme dhe pa dallim burra apo gra, dhuruan spektakël në tribuna duke bërë që kombëtarja e tyre të besonte deri në sekondën e fundit, ndonse në fund nuk ja doli dot. Pas kualifikimit të Francës në çeyrtfinale, ylli i skuadrës Kylian Mbappé në një intervistë tregoi për suksesin e gjelave, ndonse kalimi me tej erdhi fal një autogoli. Francezi theksoi se gjelat mbeten një ekip me ambicie maksimale, ndonse rruga deri tek trofeu do të jetë e gjatë. Ai tregoi se maska me cilën luan është një nga shqetësimet e tij më të mëdha. Është marr të luash me një maskë mbrojtëse, është e mërzitshme dhe mezi pres ta heq sa më shpejt të jetë e mundur. Duhet që ta ndroja disa herë, më kufizon shikimin dhe më krijon probleme me djersën në ballë, tha mes të tjerash sulmuesi francez Kylian Mbappé. Mirandi, ishin këto lajmet për ndeshjen e parë, do të rikthehemi vetëm pas pak për duelin tjetër Portugali-Slovenia. Faleminderit Dea dhe pyetja e parë për Julia Hamatin, çështje detajesh dhe fati për Francën. Është e vërtet, pra është ajo mënyrë loje që Franca kërkon, pra gjithmonë do të jetë e sigurt, pra nuk hapet dhe nuk çekulibrohet në fushën e lojës, mundohet të shfrytëzojë cilësinë e lojtarëve të saj ofensiv, pra të përdori ata element që bëjnë diferencën, pra lojtar Mbappé, Griezmann, Thuram, lojtar të tjerë që në momentet saktuara nxjerrin në pa një nga cilësitë e tyre për të bërë diferencën. Pra mundohen të jenë shpejt në përtranzicione përkundra sulme, gjë që të gjithë skuadrat po marrin masa për të përballuar këtë lloj situate dhe të gjithë po sillen në një mënyrë. Pra pam Anglinë të sillen në këtë mënyrë, pam Francën të sillen në këtë mënyrë, pam Belgjikën që nuk e kishin parë ndonjëherë që të sillet në këtë mënyrë, pra pam sot Portugalin po në të njëjtën mënyrë. Pra të gjitha kanë një impenjim maksimal që mos psojnë kolpo gjatë ndeshjes dhe t'jenë të sigurt për të patur një shans deri në minutat e fundit. Pra, kjo është cinizëm, të gjitha skuadrat për përdorin, sepse në këtë mënyrë Greqia ka dalë kampion e Europe, Franca ka dalë disa herë fituese në këtë lloj mënyre loje, dhe Portugalia po ashtu, dhe të gjitha mundohen të jenë të ekulibruara. Ka dhe një modul tjetër që është Holanda, Spanja, që ka një futbol më të hapur dhe futbol më kreativ dhe hapen më mirë në fushën e lojës, por duhet shohim se kush do të triumfojë. Altin, si e pat ndeshjen e sotme mes Francës dhe Belgjikës, u duk një garë shumë taktike, e bllokuar për një kohë të gjatë dhe e ngadalt mbi gjitha. U mendoj që ishte shumë intensive, duke parë pavarësisht se nuk ishte shumë lëvizje në tranzicion, kishte pak kundrasulme. Franca e kontrolloi gjithë lojën, shumicën e lojës ishin ata dominus, u munduan shpesh herë, po themi në zonat ngushta kishin kombinime të tyre, po jashtëzakonisht e vështirë dhe Belgjika ka lojtar shumë cilësor. Ishte ndeshje merituar edhe pse erdhi me një anë devijimi të topit. Në fund fare Franca për mendimin tim ishte një ndeshje më të mirë që ka luajtur deri tashi, se dhe duke parë dhe kundërshtarin nuk është ata që letë kundra Belgjikës ta dominosh, po thjesht për 90 minuta dhe fitim i merituar dhe
Mendoj që nëse francezët do vazhdojnë kështu deri në pretendë kandidat kryesor për të fituar kampionatin evropian. Megjithatë më fat se kaq me dy gola në fazën e grupeve, një autogol dhe një penalti dhe sot edhe një autogol tjetër. Po ta shikojm lojën, po themi në tërsi sot, gjithë skuadrat që luajnë ndaj Francës mundohen të jenë shumë kompakte dhe nuk mos lënë hapësira. Kjo është ajo tema, nëse Franca do shënonte pjesën e parë, atëherë kundështari është i detyruar që të krijojë hapësira mbas për të barazuar ndeshjen dhe atëherë ndryshon dhe loja. Po në përgjithësi cilësi është i madh dhe sot më pëlqyen nga qasjet që kishin, ishin fokusuar 90 minuta, lanë shumë pak shanse Belgjikës dhe Belgjika kishte një ose dy shanse, kështu që Belgjika ka një skuadër shumë fort dhe nuk është ajo që le ta fitosh ndaj tyre, por ata fituan funksionar, kështu që e merituan. Ka një problem Franca me konkretizimin përpara portës? Ata kanë prap lojtar cilësor si Mbappé-a, po themi dhe Thuram. Nuk ka shënuar akoma. Faktikisht janë lojtar që shënojnë gola, si Mbappé-a është një ndër lojtarët më të mirë botë, plus edhe Thuram faktikisht është më tepër lojtar që luan me kurriz nga porta, që ditë mbaj topin, pastaj Kolomoani erdhi nga bankina, ka dhe mesushor që gotasin nga via dytë. Prandaj Franca ngeli dhe e rrezikshme, pavarësisht se nuk kanë shënuar shumë gola, ata janë tash në çerek finale. Qartë. Çështja e konkretizimit përpara portës të Francës. Është vërtet që kanë nuk po kanë një lojtar finalizues. Mbappé-a nuk është bllokuar, sulmuesit nuk janë bllokuar. Mbappé është një finalizues shumë e mirë, por gjithmonë është lojtar që të kap në befasi ose në momentet kur është me top këmb ai bëhet shumë i rrezikshëm dhe mund ta finalizojë vetë aksionin. Por të gjitha skuadrat kanë marrë masa për këtë lloj situate, bëjnë dublime, bëjnë rrin shumë të ngushtë, shumë të shkurtër dhe nuk lejojnë hapësira për lojtar për çdo skuadër. Dhe kjo sjell një ndeshje me pak gjuhë temport nga të dyja skuadrat dhe pa diskutim shënjestra duhet të jetë kalibruar në atë mënyrë që në atë moment që të jepet një shans i vogël, pra ti ta shfrytëzosh. Dhe, por në këtë aspekt të gjitha skuadrat kanë patur problem. Pra po të shikosh sepse stresi për të shënuar gol po rëndohet sepse ne e kemi prekur që tani filloi Europiani, pra këto janë ndeshjet e Europianit. Tani luhet për një detaj, luhet për një sekond, luhet për një fraksion sekonde, që ti ta kapësh kundërshtarin në moment jo të mirë ose të gabimin e një lojtari, siç bëri Pepe këtu, ai duhet ta kishte shfrytzuar Slovenia, nuk e shfrytzoi, iku nga Europiani. Pra kjo është diferenca sot në këtë kampionat evropian. Gjenerata e famshme, gjenerata e madhe belge përfundoi me këtë ndeshje. Gjithmonë janë një skuadër që prodhoi lojtar, pra Doku është një talent, pra një lojtar i ri që me të vërtetë është shumë cilësor dhe pa diskutim që ka dhe shumë lojtar të tjerë Belgjika që gjithmonë do ketë rifreskim të brezit. Por nga ky brez që pritesh shumë, pritesh madje edhe në kompeticionet e përpara se ishin edhe më të rinj, pritesh që të fitoshin diçka. Dhe me të vërtetë që kanë bërë një futboll shumë bukur, por nuk arritën dot që të fitoshin diçka. Deri tani kemi 9 autogola, 11 është rekordi. Si do ta analizoni këtë? Është presioni dhe autogoli është pjesë e lojës dhe është presioni që ushtrojnë skuadrat dhe detyrojnë mbrojtësit për të gabuar dhe e gjitha kjo vjen për pasoj sepse të gjitha skuadrat zbresin shumë poshtë dhe shumë afër portierit dhe nuk digjen, pra mendojnë gjithmonë vetëm për të urtureshtuar dhe për të bllokuar ndoshta edhe me boost portën dhe për ta mbrojtur edhe me boost portën duke qëndruar afër njëri tjetrit. Dhe goditet e devijuara nga një distancë shumë e vogël gjithmonë shkaktojnë autogola. Një është një element që tregon që të gjithë po mbrojnë shumë mirë, pra mbrojnë në mënyrën shumë më të mirë. Autogoli pasaj është dhe pak çështje fati. E ka një yll Franca deri këto momente? Pavarësisht emrit të madh Mbappé-s, flas sa ka bërë ai deri tani për skuadrën. Apo Griezmann. Franca ka gjithmonë yje dhe Franca është njëri që ta marrë skuadrën me vete. Franca e di shumë mirë se si fitohet një kompeticion sepse ka eksperiencën
që nga trajneri dhe nga gjithë lojtarët që janë pjesë e saj. Sepse kanë trashëguar, kanë fituar trofe në vitet e fundit. Dhe kjo, sepse kampionatet janë tre ndeshje. Tre ndeshje, nuk ka rëndësi se kush e shënon golin dhe kush e mbron portën. Ata luajnë si skuadër, luajnë kompakt, pra janë bashkuar dhe golin është çështje do vi. Edhe nëse nuk vjen, ata nuk e rrezikojnë asnjëherë ndeshjen. Pra gjithmonë mundohen të jenë të ekuilibruar për të qëndruar sepse e dinë që lodhja do ndikojë te kundërshtarët dhe ata duhet të jenë të freskët, pra ka shumë armë Franca që i përdor gjithmonë dhe del fituese në kompeticion. I vetmi armik i Francës ka qenë dhomat e zhveshjes, pra kur kanë pasur konflikte brenda dhomave të zhveshjes, ata e kanë pasuruar edhe në fush. Por besoj që ky është një grup i konsoliduar dhe i fort. Qartë. Mirë, do ndjekim një spot shkurtë publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Rikthehemi përsëri në studio për të parë tani se çfarë ndodhi në ndeshjen Portugali-Sloveni në prezanton Dea Kosma. Mes shumë emocionesh në fakt, Portugalia arriti që të siguroj një bilet në çerek finale pasi mundi me penalti Slovenin. Koha rregullt edhe shtesa nuk nxorën një fitues në 120 minuta, u mbyllën me rjeta të paprekura. Portugezët me në krye Ronaldon, i cili qëndroi gjatë gjithë lojës në fush, nuk mundin që të realizonin edhe pse rastet ishin të shumta për shënim. Në anën tjetër, Slovenia u kthye në një mur të pakalueshëm dhe tentoi që dhe të rrezikonte me anë të një kundërsulmi në një prej cilëve Sesko u shfaq i vetëm me portierin portugez, por nuk mundi që të realizonte. Në shtesë mundësinë më të mirë e kishte Cristiano Ronaldo nga penaltia, por portieri Oblak i mohoi festën portugezit. Pas shtesës, fituesi u zgjodh vetëm nga pika e parë dhe 11 metrëshit, aty ku Portugalia shënoi 3 herë, ndërsa Slovenët gabuan 3 herë. 20 goditje drejt portës, një penalti e gabuar dhe një e shënuar në Euro 2024. Kjo është statistika negative e Cristiano Ronaldos që ndaj Slovenisë.
provoi në të gjitha mënyrat që të gjente golin në 120 minuta, por nuk ja doli dot. Kapiteni 39-vjeçari portugalez mori përsipër të gjitha goditjet standarde të skuadrës duke zhgënjur në çdo tentativë. Edhe statistikat janë kundër sulmuesit që në 61 raste ka provuar nga goditje standarde në turnet madhor, por ka shënuar vetëm një gol. Një tjetër e dhënë që flet kundër Ronaldos është ajo që ylli portugez nuk ka shënuar me përfaqësuesen në 7 ndeshjet e fundit ndërkombëtare të luajtura. Dhe sikur statistikat negative të mos mjaftonin kundër Ronaldos, ishin edhe tifozët sloven si një mënyrë për të nervozuar sulmuesin e skuadrës kundërshtare, mbështetësit e slovenis, shpalosën në stadiumin e Frankfurtit fanellat e Lionel Messit, për më tepër në çdo tentativë të dështuar të Cristiano Ronaldos nga tribuna nisnin brohoritjet me emrin e yllit Argentinas, që është kampion bote në fuqi dhe rivali më i madh i kapitenit të Portugalisë. Thirret ishin të shpeshta dhe vazhduan gjatë gjithë lojës. Mirandi, ishte kjo përmbledhja edhe për ndeshjen tjetër Portugali-Slovenia. Faleminderit Dea, do të diskutojmë në studio me Jul Rahmana. Jul, rezultoi kocke fort Slovenia, edhe pse në fund busjeshën luzitanët. Është e vërtetë, dhe në fund fati i penaltive nuk ishte me ta, sepse edhe lodhja ndoshta ka ndikuar te ekzekutimi aq dobët e atyre 11 metrave. Por ata bën një ndeshje të madhe, pra kundrejt Portugalisë, patën mundësinë dhe për ta fituar ndeshjen, pra ata patën një rast të pastër. Dhe kjo është maksimumi, mendoj, sepse duke referuar lojtarëve se ku aktivizohen, në çfarë niveli janë, pra ata kanë bërë një goxha ndeshje dhe goxha europian. Mund të kesh skuadër yesh dhe mund të ngjesh një moment. Mund të ngjesh një moment sepse futbolli i tillë është, por edhe ekzekutimi 11 metrave është ka cilësi dhe po të shikosh Cristiano Ronaldon pavarësisht se humbi një 11 metrash, vajti përsëri goditi 11 metrin e parë dhe e shënoi, pra në mënyrë perfekte. Pra kjo është lojtari i nivelit të lartë, lojtari që bën diferencën. Pra ky është lojtari. Megjithatë kjo mosha nuk më shkon. Që Cristiano Ronaldo dhe Pepe këmbgulin akoma, që t'jenë prezent, edhe për çuditë të gjithëve, madje Cristiano Ronaldo luajti 120 minuta lojë sot. Është pak egzageruar, mendoj, edhe kjo situatë, sepse duhet parë rendimenti që jep lojtari dhe atë që ai prodhon. Por Cristiano Ronaldo është një emblem për Portugalinë dhe Portugalia mendoj në këtë periudhë nuk mendoj se mendohet pa Cristiano Ronaldo dhe kanë shumë vështirë që të shkëputen nga ai, sepse ai me të vërtetë ka një karakter shumë të fortë. Po ta shikoj edhe në momentet e ndeshjes, ishin lojtarët e tij që shkoshin nëpër goditje të këndit, që shkoshin në mënyrë të avashtë dhe të ai gjithmonë i jepte nxitim lojës, pra thoshte të vazhdoshin ose kur kishte ndonjë dëmtim ose ndërprerjet lojës për shkak të faullave, ai shkonte dhe i jepte dorën për t'i ngritur dhe duke ditur që skuadra kundërshtare që kishin përballë duhet ta loshin, se me të vërtetë ajo skuadër po vendose shumë mirë dhe nuk kishte çdime në vendosje, sepse edhe loja e Portugalisë, me thënë drejtën, ishte pak me stacione të tepërta dhe i vetmi krah ose i vetmi moment ku mendohesh dhe jepesh befasi sulmeve të Portugalisë ishte João Cancelo, që bëri disa inkursione në mënyrë individuale, duke tribluar dhe duke nxjerr nga repertori i tij disa triblime që e vun shumë vështirësi Slovenin, por mungoi nga pjesa tjetër e skuadrës, se preferohet të ishin këto sallone nga Leao, Cristiano Ronaldo, nga lojtarë tjerë. Jota bëri një iniciativë të rëndësishme që arriti të fitojë 11 metra. Pra, këto e bëjnë diferencën në futbollin sot dhe shpejtësia e lojës. Ku arriti ta bllokonte Slovenia Portugalin ditën e sotme sipas rregullave? Ishte vendosur shumë mirë dhe ishte një skuadër kompakte në gjithë sektorin e fushës. Pra, pjesa e parë ishte shumë korrekte, kishte disa hapësira nëpër krah,
që në momentet e pjesës dytë besoj që është bërë një analizë shpejt, sepse gjithmonë skuadra bën një analizë edhe me video në pushimet e pjesëve dhe u pa që kishte disa hapësira dhe në pjesën e dytë Portugalia filloi të përdorte ca diagonale të gjata me ndryshime krau, ku vihej Bernardo Silva në linjën e krau të djathtë dhe nga aty vinte João Cancelo që e mbështeste. Dhe aty patën disa situata të mira për ta depërtuar. Por më shumë ndikoi ritmi jo i lartë i lëvizjes së topit që e bëri Slovenin dhe aq solide dhe aq fort, sepse një skuadër kompakte duhet i luash shumë shpejt dhe duhet ta zhvendosësh lojën në sektor të ndryshëm. Ja. Pra kjo është diferenca, gjë që Portugalia ka ndosh lëvizja e shpejtë e topit jep më shumë gabime, sepse sa më shpejt luash aq më shumë gabon. Dhe kjo mendoj që ka presionin e kualifikimit, ndikojnë gjitha situatat për te kjo, sepse s'duhet marrin kundrasulme, se me të vërtetë Slovenia ishte shumë e rrezikshme në përkundrasulme. Në 2-3 momente ishte pra rastet më të pastra i pati Slovenia për ta fituar jashtë. Po e kap ndryshe. Sa e vështirë është të menaxhosh një skuadër me yje? Sidomos me një Cristiano Ronaldo brenda. Në qoftë se yjet nuk janë nga lojtarët më të mirë në periudhat që ndodhen, atëherë është te masë e vështirë. A do të shirohet Portugalia nesër kur të largohet Cristiano Ronaldo? Nuk mendoj se është ky perceptimi për Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo është në këtë moshë, pa diskutim që ai duhet luajë më pak. Duhet luajë më pak minuta, sepse nuk e ka më atë freskin fizike, nuk e ka më atë forcën që goditse, sepse edhe kjo vjet re edhe nga shifrat. Pra kemi shumë kohë që Cristiano Ronaldo nuk shënon më një gol nga goditjet e dënimit, sepse forca në këtë moshë bie dhe nuk është më ajo shpejtësia e topit ose devijimi që i shkaktonte nga forca e goditjes topit për të vënë vështirësi portierët. Pra dhe kjo është evidente dhe vjen me moshën, por ai është një emblem e kësaj skuadre dhe pa diskutim që ai ka karakter shumë të fortë dhe kjo është shumë e vështirë. Pra ai vetëm kur ta vendosi vetë besoj që do ta di. Po si dhe ligjin e bën vetë në kombëtar. Jo, e ka fituar çdo gjë me djersë dhe me sakrificë. Të gjithën këtë nuk është se i ka falë njëri diçka Cristiano Ronaldo, se Portugalia është padur kampion e Europës me Cristiano Ronaldo. Pra kjo. Megjithatë iku Slovenia, por në çelëfinale është një skuadër potente, kemi, siç është çelëfinalet e grupit të zjarrit janë katër skuadra që mund mendoheshin që do ishin gjysmëfinalet dhe finalja. Pra, mendohet që këto do ishin gjysmëfinalet dhe finale, pra nuk kanë asnjë skuadër të lehtë, pra janë katër skuadra të mëdha me filozofi të ndryshme loje, ku Portugalia mendoi dhe Franca kanë pothuajse të njëjtën filozofi, pra skuadra shumë të ngurta, të cinike, mundohen të jenë të shfrytëzojnë cilësitë që kanë në fazën ofensive, por të jenë shumë të fortë në fazën defensive në mbrojtje. Dhe kjo i bën skuadra shumë të forta për fazat me eliminim, sepse gjithmonë skuadrat që janë ofensive, që luajnë një futboll të hapur, kanë shumë herë çedime, sepse mund të marrësh gol nga Gjorgjia, i referohem Spanjës, por po të marrësh gol nga Franca, nuk ke shans më që ta kthesh ndeshjen. Pra shumë rrallë ka ndodhur që ti t'ja përmbysësh ndeshjen Francës ose Portugalisë, mendohet. Pra gjithmonë sapo skuadrat balancohen në nivel, nuk ka më shumë rezultate, shumë rrallë ndodhin në përmbysjet. I kanë rënë pak kuotat Portugalisë për të qenë një nga pretendentët e këtij turneu me ndeshjen e sotme? Mendoj që Portugalia e rrezikoi pothuajse vetë këtë ndeshje, sepse po ta shikosh harxhoi Pepen deri në sekondën e fundit, harxhoi João Cancelo deri në sekondën e fundit, ndërkohë që ka organik shumë të pasur dhe duhet ishte freskuar, mendoj, duhet ishte freskuar pak më shpejt skuadra, sepse nga një situatë e tillë ishin tu eliminuar, sepse Pepe nga pamundësia e të luajturit fizikisht, sepse mosha bën vetën, pra kishte dhënë gjithçka në ato minuta dhe
nuk po lëvizte dot. Pra, këto situata janë dhe eksperjenca që kanë stafet për të ndryrë më shpejt, për të bërë lëvizjet e duhura. Por Portugalia ka goxha organik të pasur dhe organik me lojtarë shumë cilësor, gjë që e ka të gjithën mundësitë për të dalë fituese. Qartë, mirë, ditën e nesme mbyllet raundi 1/8 me dy takime, Rumani-Holand do të luhet në orën 18 dhe në orën 21 Austria kundër Turqisë. Do të fillojmë me Rumani-Holand, shpyetur trajneri i Holandës Kuman për atë humbje me Austrinë dhe ka deklaruar se nuk ka asnjë panik deri në këtë moment. Nuk ka asnjë panik, është e vërtet, por Rumania është po e njëjta skuadër si Austria. Pra luan të njëjtin futboll si Austria, pra futboll shpejt, agresiv, nuk ka presionin e rezultatit dhe mendoj që Holanda duhet të jetë shumë e kujdesshme sepse nuk është Holanda në ditët e saj më të mira, pra nuk është një skuadër aq shumë e fortë, pra ka kapsuar gola, ka disekuilibra që vështirë duke, por ka organik. Pra, dhe në këto momente nuk kemi asnjë surprizë? Nuk ka asnjë surprizë, unë ma nënd që ta kam parashikuar këte, pra i shoj skuadrat shumë të vendosura në arritje në objektivave minimal, pra të arrinë sa më larkë në kualifikime dhe të mos i besojnë shumë lojës bukur dhe spektaklit, pra të gjitha skuadrat janë përqëndruar të rezultati. Dhe besoj, edhe Holanda këtë do bëjë nesër, pra nuk do jetë ajo Holanda besoj e hapur mirë në fush, por do jetë e kujdesshme dhe shumë e fortë. Parashikimi juaj? Mendoj që do kalojë Holanda. Ndeshja e fundit është Austri-Turqi ku në konferencën për shtyp trajneri i Austrisë Ralf Rangnick deklaroi se Austria nuk është outsider i këtij raundi. Të luash një ndeshje si jo favor, jo nuk ardhë rastësisht, më saktë. E kuptoj, të luash një ndeshje si jo favorit, të jep gjithmonë performancë shumë më të mirë se sa ai që është favorit në një ndeshje, sepse nuk ke presionin e rezultatit, nuk ke presionin e dominimit të ndeshjes ose kontrollit të ndeshjes. Pra ti mundohesh të jesh i fortë dhe ndonjëherë del loja dhe bën performanca shumë mirë. E njëjta është Austria, pra nuk ka patur deri tani të luajturin si favorite. Ndërsa në këtë tur, kundrejt Turqisë është favorite. Tani është për të parë se si kjo skuadër hapet fushën lojës, se sa krijon dhe të shikojmë se sa e përgatitur është për ato kundërsulmet që Turqia mund t'i shkaktojë, sepse me vërtetë Turqia nuk është një skuadër e fortë, ndoshta nuk është më e fortë se sa Austria. Ka problemin prapavi, por është një skuadër me shumë cilësi brenda, pra skuadër me talente që në momentet saktura mund të bëjnë edhe një ose dy gola dhe tre gola, pra mund të krijojnë çdo gjë. Pra e kanë këtë lloj cilësie. Pyetja e fundit është parashikimi juaj, pra jeni me për Montelën, për futbollin e Montelës me Turqinë apo për futbollin gjerman të austriakëve me Ralf Rangnick? Unë mendoj që duhet jemi me Turqinë, se ka shumë talente dhe shumë djemtë të rinj që për dy lojtarë të rinj që ata kanë dhe të jenë akoma në këtë Europian, se mund të na dhurojnë gjëra edhe më të bukura nga lojtarët e rinj, sepse të gjithë lojtarët me eksperiencë kemi parë shumë nga ata dhe jemi kurioz të shohim nga lojtarët e rinj se çfarë niveli arrin. Mirë, falenderoj për analizën në mbrëmjen e sotme. Kemi ardhur në fund, por ju kujtoj se për zhvillimet më të reja na ndiqni në faqen tonë zyrtare @dysjen.com. Bashkimi përfunduar këtu, natë mirë.